Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jemi edhe këto sonte për të vjuar interesimin publik për trajtimin e temave që lidhen me ambientin politik, dallimet e theksuara midis kampit të opozitës dhe atij majoritar për sa i takon marrëveshjeve të fundit të arritura në Bruksel, të cilat në fakt e shkaktuan edhe gjithë këtë dallim e tension në publik. Kam të ftuar sonte kryetarin e Kuvendit të Kosovës, ai cili pikërisht ishte në një pozitje për të menaxhuar këtë situatë me tensione të mëdha midis dy kampeve. Zoti Kadri Veseli, faleminderit shumë për ardhjen tuaj në këtë intervistë. E mbrama, mirë se qitëm. Dje ishte një situatë, si me thone, befasishme për shikusit e rëndon, por ndoshta jo e pritur, por e pritur në kontekstin e e gjuhës politike që ishte përdorë dhe përdoret midis aktereve të ndryshëm. Ma thoni të lutëm, cilë është rëfimi juaj për situatën e djeshme? Në fakt, dita e djeshme në Kuvendin e Republikës Kosovës nuk ka qenë dita me dinjitoze e punës saj, për arsye se në atë kuvend, ata deputet kanë punuar jashtëzakonisht, seriosisht gjithë kësaj kohë, nga momenti të zilër të tyre, në njërën që ky vend, përkatsis qytetarët e këti vendin të kenë jetë më të mirë, të kenë ligje më të mirë, atë cila do të aqojnë vendin tonë dhe drejt integrimat bashkimit evropian. Që do që tjetë ne jemi në pluralizm politik, shumë besoj se do t'i lejet hapsirë, veçanërisht në hapsirën tonë në pluralet, pluralizmi demokratik, cili na ka munguar dhe për cilën kemi luftuar në të kaluarën, që ku vendit tjetë pjesë e një debati serios, argumentime, shpesher edhe kur kemi mos marveshjet jetë aty vendi, ku një para qytetarëve tonë dhe t'i shprejmi dhe i tona, mendimet, po ashtu edhe mendimet. Për disa përpjekje, radhazi ju, bët ose dhat kontribuat për të normalizuar situatë ose për të kryuar për akushtet që seansa të vazhdoj u balavacuat me refuzim të pjesës tjetër. Përmi ndërëson, disa momente refimi i kemi parë edhe pamjet i bashkëpërsedimit për pjekjen tuaj për të ullur në tërez dhe për të kaluar dalimet. Ajo qëfar unë dëshiroj t'i falenderoj gjithë deputetet e Kuvendit Republikës Kosovës është që në sado që kanë qenë situatat pahishme, sa do që kanë qenë momente kër është përdurë dhe gjuhë, e cila nuk ka qenë adekuate për vendin ku kemi qenë, me gjithat është rujtë në tansin e vetë komunikimi i cili ka qenë mes pozitës dhe opozitës. Si do që tjetë, ne nuk mund të nënversojmë një fakt, se ka pasu veprime shumë jo dinitoze, cilat veçanërisht janë drejtuar ndaj qeverisë përkatësisht kryeministit Republikës Kosovës, cilat nuk kanë leju hapsiren e debatit, nuk kanë leju hapsiren e komunikimit për cilin kanë pasur mësë shumë të nevoj edhe vetë partit opozitare, po njëtë në ku edhe vetë qytetarët nga dëgjojnë, rrët një qështje e cila është shumë ndishme, si që ka qenë marveshja e arritur së fundmi në Bruxelles. Por, unë e besoj bashkarisht, jam optimist, se e vetë situata e djeshme e cila nuk ka pasur përqafimin e botuzve tanë, e qytetarve tanë, do tjetë mjaftushëm për të kuptuar se duhet debati. Duhet lënë mundësi që në atë vend debatojmë dhe të komunikojmë me zveti, sa do që edhe mund të mos pajtohemi. Qëfar ju kanë thënë liderët e opozitës në ndërko që po rrethohenit prej tyne në ulsën e kryetarit të kuvendit? Ne i kemë dëgjuar disa pjesë, por ato që nuk i kemi dhe gjuar, jo, në fjallën duaj, këni këndruar të papranu shumë pengimin e lirisë fjallës në kuvend. Po, në fakt, qëllimi i opozitës ka qenë ai transparent, cilin e ka bërë edhe transparent, cilin ma ka thënë edhe mu, i cili ka qenë qëndrim jo parimur, jo i drejt, në mjërën që kuvendi mos lejon kryimi i kushtë që të debatuat rrët aso që është marveshës në Bruxelles. Ata kanë insistuar që pa largimin e nënshkrimit kryeministit Republikës Kosovës nga marveshja arritur në Bruxelles, nuk do të ketë vazhdim seancës për të mos thënë se nuk do të ketë më fare debat kuvendin e Republikës Kosovës në qështet tjera.
sido që të jetë. Ne që tregon qendrimi im si kryetari I kuvendit ndoshta në momente caktuara është menduar se ka qenë edhe I egzageruar nga toleranca. Për mu personalisht, po besoj edhe për mentalitetin e popullit ton, kuvendi është një vend I shejt, një vend ku çdo herë edhe kur nuk ka pasur institucione, atë kalurën e lashtë janë marrë vendime të cilat kanë pasur peshë të madhe për kombin ton, në cilët edhe më I vogli është dëgju, se cili çka ka pasur me tha, diçka për të mirën e një teme cila u trajtun ku vend është dëgju. Ky ka qenë edhe roli im, të krijon kushtet, që për deputet e pozitës dhe opozitës, në njërën që të kenë hapsirë, të mjaftueshme debatojnë dhe të komunikojnë, e veçanërisht duke pasur parasysh se e kemi pasur edhe gatishmërinë e qeverisë, kryeministrit dhe zëvendëskryeministrit të Republikës Kosovës, për t'ju përgjigjur se cilës pyetje e cila do të ngritë, ose çështje e cila do të ngritë nga deputetet tonë. Duhet pasi parasysh se I vetë kryesia e kuvendit ka kërkuar raportim të qeverisë përkasish kryeministit për marrëveshjet e arritura në dialogun në Bruxelles, në një mbledhjen e fundit kryesisë cilin e kemi majtër bashkarisht. Po flasë mbledhjen e fundit... Por është tuj për një javë kuvendit? Ka qeni qështjen cilën kryeministri e ka konsideruar se nuk ka qeni gatshëm të raportoj, është një qështje cila I ka taku kryeministrit, se e ka shtyrë, në rëndë pare ka silur, në kuvend pas ta I ka kërkuar të ashtyrë, po si do që tjetë, ne e patë momentin që gjithë deputetet të kenë mundësi të debatojnë një të nku edhe të shtrujnë qështjet, ose dilema rrët asaj cilën është arritur në Bruxelles, po plasë për marveshje. Ka qënë situatë e pritur për ju, apo e pa pritur? Une nuk e besoj se ka qenë situate pritur për asë njerin nga ne, për arsye se ne si popull e kemi vuetën të kaluar në gjatë për t'i pasur këto institucionet dhe për t'i pasur këto të drejta, në njërën që të trajtojmë gjerat njërë institucionale për vendin tonë. Në fakt ka qenë I pa priturve reagimi opozitës për blokimin e punës kuvendit. I cili është një kuvend, I cili është zilën nga populli. Kemi të bëjmë një situatë kër kemi rrëth 31 deputet nga opozita dhe kemi në anën tjetër deputetet dhe opozitës. Realisht vetë fakti I tentatives për imponimin e një qëndrimi për tërë kuvendin e Republikës Kosovës I cënon principet e demokracisë sonë plurale. Kure kuptua se seansa nuk mund të vjoj në pas përpjekjeve dy ose tre erë që bët ta riktheni situatën në, si me thënë, normalitet? Unë jam munduar në gjdo moment, edhe në momentin kër kam qenë seansë, edhe gjatë momentin kër nuk kemi qenë seansë, ti thëras gjithë përfaqësuesit e grupimeve politike në mënyrën që të bashkëbisedojmë bashkarisht, ka qenë edhe thirrja publike, po njëtën ku ka qenë edhe thirrja bashkëbisedim e jemi drejt për drejt qoft me liderët opozitarë, partive opozitare, qoft edhe për mes fortores kuvendit, që tullim e të paktin të bashkëbisedojmë për arsye se nuk ishte e regullt që të imponohet një qëndrim e disa grupe parlamentare kundruan një qëndrimi I cili ishin grupe tjera parlamentare, për arsye se nuk ishim konsensus të mbyllen punimet e seancës. Për çfarë kërkua të merreni vesh me opozitën? Po, ne kemi rregulloren e kuvendit, ne kemi... Kur thasë të ulemi, të dialogojmë, të merreni vesh për çfarë në sens? Merreni vesh rreth mbarvajtjes punime në kuvend, për arsye se ne gjithë bashkarisht I nënshtrojmë një rregullore të punës kuvendit të Republikës Kosovës, e cila është votuar me 2/3 delegatëve deputetëve të kuvendit tonë. Edhe ne kemi obligim të I respektojmë në rend par principet themelore demokratike cilat I kemi vën vetë një si deputet. Në këtë moment ne kemi regulorën e punës kuvendit do duhet të respektojë aja regulore e punës kuvendit. Po ta lemi një moment kemi një situatë e cila është e tensionumë si që kishëm dje. Mirë, kemi mos pajtime pater e ja bashkëbisedojmë. Bashkëbisedojmë bashkarisht mirën që ta gjemi një rrugë zidhje. Mënyra imponimit
të edhe diktatit, dvullnetit, një grupimin, ndaj tjetër, që të shumica nuk do të ishte në regull. Kë ka qenë edhe principi jem në cilin e munduar të abarti deri në momentin e fundit drejtimis situatës. Kush janë deputetet e opozitës me cilët këni biseduar qoftë gjatë seancës, qoftë pas seancës për situatën e krijuar? Në fakt, kam biseduar me shumicën e tyre, kam biseduar me lideret e partive politike për cilët, partive politike opozitare për cilët thjesht e shprej konsideratën time si kolegi tyre. E kam biseduar qoftë me Visarin, me Ramushin, me Fatmirin, me shumicën e atyre deputetve. Ka qenë një qëndrim i formësuar politikë i tyre kategorik se punimet nuk mund të vazhdojnë. Nuk mund të vazhdojnë. Ajo qëfar ka qenë një situatë pastaj të për erantë për mu, ka qenë momenti për vazhdimin e seancës, si që ka qenë qëndrimi i gjitha grupe tjera parlamentarët. Vazhdojt raportimi i kryeministrit të Republikës Kosovës në kuvend, realisht nuk do të shëroja asë kushtë vjetë në pozitën time, edhe nuk do të shëroja si asë njëherë në kuvendin e Republikës të Kosovës të futen masa cilat të i kalojnë gjitha mendime tona demokratike dhe pritëshmerit për cilat ne bashkarisht kemi luftu. Gjitha ta njerë dhe lider të partive opozitare kanë një kontribut, dhe deputet ka një kontribut të jashtëzakonshëm shumë lirin e Kosovës, do të ishte shumë erant, dhe do të jetë shumë erant të imponuhet respektivi i regulores i cili do mos dëshmërisht e kërkon mbarvajtjen e punimeve. Ne kemi disa principe cilat vetë deputetet i kanë përcaktuar. Një çështje që ra në sy, në ndërkohë që po vijonte ajo situatë e dallimeve, ose bllokimit të punës së kuvendit, ishte prania e deputetëve të opozitës afër ulësës tuaj të kryetarit të kuvendit, mikrofoni nuk të blokua, si që ju ka blokua të azëm një javë më përpara kryesuesit të apo në kryetarit, zotit Hamiti. Ja, të lutem, mos krijojmë këtë shkuptime rrëdhë kësaj. Profesori Hamiti, si kryesues i kuvendit, ka vepruar dinitetshëm. Një do të veproja edhe une. Ka qenë vendim i partive opozitare të cilën në atë mënyrë, si pas gjitha gjasa i skenari para pregaditur, ne kemi kryuar tolerancën e komunikimit për mes fulturës, si me jam munduar gjithdoherë, mos të keq kuptohem këtë flasë vete me onë, se e kisha të hapër mikrofon tjep që jam mundësi edhe bashkëbiseduzve cilët i kisha përbalë, po nuk është dinitoze një gjendje e tillë, për arsye se ne nuk duhet me leju të luftojmë për mikrofon, nuk duhet me lejojmë të luftojmë me zveti për karriken e kuvendit, unë edhe i konftuar e janë në qovë se edhe dëshironi, edhe tullin i këtu, pa aje qka është principe demokratike, do t'i respektojmë gjithë bashkë, jo me majorizimin e shumicën dhe i pakicës. Kjo ka qenë arsye pëse unë këmë kërku gjithdoherë nga lidert dhe shifat e grupe parlamentarët partive opozitare, e ja të ullim i bashkarisht, duhet me gjithë një zgjidhje. Cëllat janë tre momente që ju kam bërë për shtypje dje? Po, ka pas shumë momente. Momenti maj e randë, cilin thjesht, po rrethekësoj edhe njerë, nuk do të shëroja ndoni nga kolegët e mi edhe në tarnë të kënë një situatil, ka qenë hudhja sulme, ata ku i cili gjutja me vërë se kryeministrit një moment, shumë i ranë, një moment shumë jodinitos, pastaj ka vazhdu një moment të për i ranë në futja e personelit sigurimit, i cili ka qenë panjoftim një situatë. Po një situatë e randë për arsye se në moment t'il janë gjakra, janë emocionale, nuk dije se a ishin futur. Ne kemi një principë, bazë regulore të funet, formën se kush ka drejt futët në salën e kuvendit. Sala e kuvendit, tash edhe në principin tradicional, kuvendi si institucion të këni, po dhe në kuptimin institucional, nuk gëzën për asë një moment se nuhet nga askush, për arsye se deputet gjithë e kanë legitimitetin e tyre të pacenushëm, drejtë shprehjes vullneti tyre. Por aja që është kryesore, fatmirësisht ka kaluar papasoja, do t'ishte
po e thëmë është shprejë shumë e rëndë, vdekje për kuvendit tonë, që se ndonjërin nga deputetet e kuvendit do të sulmoheshin nga njerës jashtë kuvendit, sigurimi i kryeministrit ka vepruar vetëm brujtën e kryeministrit e ka tërhjegur, po sido që tjetë askush nga kuvendi nuk është senuar, ne gjithë duhet jemi e mirë njës për realisht sile tjilë dinitoze. Për arsye se ka qenë moment i rëndë, momente të rënda kanë qenë çdo herë kur kolektu të vinë të kë foltoria, në cilin moment jetë shumë gjendje në të rënë, ti mund ju thua eja, edhe ullu këtu, po këj pozicion, nuk o pozicion personal, nuk o pozicion individual, këj është institucion. Ne nuk mund të ti nështruam një volneti ose diktatit një, po më bjen kesta. Nuk një pasur drojen që mund të skaloj situata nga ndërhyrja e ekipit të kryeministrit. Por, cila ka qenë përgatitja që ka bërë kuvendi, me që se ju si kryetar kuvendi ushtroni plësisht të drejtën e menaxhimit dhe me rregullorët punës kuvendi, menaxhimin e gjitha asaj që ndodhë në kuvend? Ne si kuvend, përka që shumë si kryetari i kuvendit, i kemi marrë gjitha masa cilat kanë qenë obligative për mua si institucion për mbajtjen e punës kuvendit. Dhe realisht nuk ka pasur diçka e cila do të mund të ishte e jashtëzakonshme për të eskaluar. Edhe nuk besoj se do të arrim deri në atë moment që të eskaluhet edhe të rpënuemi para njerëzve që na kanë sjellë. Kuvendi i ka marrë masat edhe në pikë pa me sigurisë. Ne kemi marrë gjitha masat, ka qenë edhe personeli i sigurisë i cili është i zakonshëm kuvendin e Republikës Kosovës edhe i cilin e një rrethon t'il detyrimisht do duhet i intervenante në salën e kuvendit. Por, gjithsesi, i parë matosur, gjithsesi, pa prekur fare, asni nga deputetet vetëm të i kalimin e situatës. U pa që ju po i ndani deputetet në ndërko që po mbyllej seansa opozita në ndjere në anë dhe kampi mashtëritar në anën tjetër. Si kryetar kuvendi edhe si ndërmjetësuar. A ishte situata me të vërtet a që tensionuar apo ishte show politik? Prirja ime është ma të i për humane, për arsye se gjdo herë konflikte ndodhin për gjerat vogla. Edhe ndëroja gjithë neve bashkarisht ka qenë në drejtimin një kalon një këndej mos tërpromi para njerëzve cilët na besojnë edhe mendojnë se na menojnë ma shumë për bendin ton. Kjo ka qenë edhe ajo arsye në rëndë par onë shumicën atyne njerëzve i kisha njohët për dekada me radhë edhe një pjesë shumë të madhë atyre i kisha edhe bashkëlëftetar. Imaginoni një situatë e tilë qoftë edhe dy tabore, pa hezitim edhe pa mendu, e kombadhe do të bëj prap, se do të mundohem që të ikum situata cilat janë të rana, nuk janë njerëzore, edhe kemi kalu shumë rënd për më gjithë për balë një anë i tjetëri. Na do të më mërvesh, do të bashkarisht me bashkëbisedu, por situata si djeshme janë jo dinitoze, janë të pa akseptushme edhe në kuptimin institucional. Për arsye, kjo regulion i demokracisë, kemi një situatë zgjedhore, kemi zgjedhje, kemi një verdikt të popullit, tani hajde duhet fokusohme drejt realizimit prioritetet tona nacionale. Qëta që kemi juaj, do të përballi me repriza apo jo? Unë besoj shumë se situatë e djeshme ka qenë mësim për gjithë ne, se nuk ka qenë dinitoz, unë e besoj shumë se dhe kolegët tonë deputet opozitare kam pa se nuk ka qenë situatë dinitoze, ajo që ka është urgjinte, shumë shpejt do duhet që të thiret një trujese partive politike, liderve politike. Dialogu në shenë qënësor për... Ashtë i pa evitushëm. Çdo shtetë demokratik me përvoja cindra veqare, institucionale, kanë kaluar në situata tila, po zdoher janë ullër edhe janë marrë vesh. Nuk duhet të shkojmë në situatat pa pregaditura, kur kemi mundësi të dialogojmë, të komunikojmë me zvejte. Do të ketë apo jo sansë, javën tjetër? Une besoj shumë se puna e kuvendit do të vazhdoj, për arsye se për atë jemi zgjedhur, edhe ata kuvendarë cilët janë nga partitë opozitare,
atë qëllim e kanë, ta t'i bëjmë vetës bashkarish prioritet qëllimet ekonomike, përmisimin e jetës, qytetarve, edhe njëjtë në ku pana shkaluar në asnjë moment qëllimin tonë fundamental që shteti I Republikës Kosovës tjetë një shtetë maj fuqishëm dhe insisht I përfaqësuarës edhe integruar në gjithdo mekanizm bashkimit e Evropian dhe Verjo Atlantik. Ka kriza për jo kuvendit? Ne kemi pas një situatë, do t'isha të I për nihilist, do t'isha të I për I papërgjeshëm nëse do të thoja se dje kuvendit ishte tërsisht në regullë. Ajo është situatë ju dinitoze e cila nuk ka të bëjt drejt për drejt me kuvendit, kene parasysh. Por, jeta ju në institucionale do të thoja se ka një kriz e cila me duhet të je provimin e pjekuris për mes komunikimit edhe bashkëpunimit. Sa ma shpej duhet ulimin e trijës të komunikimit, vesanërish duhet të jetë urgjente thirja një trijës e të liderve politikë. Që duhet të bëjt si pas jush? Si pas meja do duhet të bënd të presidentja e vendit, për arsye se autoriteti me I lartë. Jam pritja të arsyshme apo jo që të mblidhen gjitha këtëre se bashku? Jam pritja apo jo të arsyshme? Une besoj se në logikën e arsyshmeris në cilin ne jetojmë, duhet komunikojmë me zveti edhe të kemi takime. Jemi takuar në rëtanat më të randa, kur ka qenë luftë edhe me Serbinë, jo në me zveti. Zoti Veselin, Nuk o krasim, kërkoj fali, nuk o fare krasim. Po ne duhet gjithësësi komunikojmë me zveti edhe takojmë. Të rezën politike, midis liderve, midis partive politike, shini të relevante, të rëndësishme në kuadrin e, si me thonë, të tekalimit të atyre situatëm. Po e shumë për asyje se kemi kërkuar një stabilitet. Kemi dy qëndrime cilat nuk kanë ndëruar as ditën e sotme. Kemi një qëndrimi cili është I partive opozitare për blokimin e punës kërkon të kthejnë në pikën zero marveshit dhe kryeministri dhe të pëndohet. Jemi duke folur për dy qështet cilat janë ndryshme. Qështja e marveshjes, ne kemi një historit marveshjeve dhe qëndrime politike në cilat kanë variu qëndrimet e partive politike. Marveshja si proces, pisa ma e ma dhe spektrit politikosovare ka përkraur. Dialogën falë, si proces. Për arsye se në gjithë duhet të akseptojmë një fakt se është vlerë universale komunikimi dhe dialogu. Ne duhet dialogojmë, ne duhet komunikojmë, njërën që të institucionalizojmë jetën politike në gjithë pjeset e adhëju tonë. Por ajo që është kryesore në jetën ku për çdo marrëveshje, Ne duhet komunikojmë, komunikimi edhe debatimi është kuvendi. Në qëpë se ne e mbyllim I kuvendin, atër ku do të komunikojmë? A I ka dhënë, zotë I Veseli, qeveria, pretekst, alibi opozitës që tjetë e zemruar, e shqetsuar, qovëmi barveshët e fundit dhe në përgjësime? Po, letë thejmë në mjërë hipotetike që edhe mundët se I ka dhënë, qka unë nuk pajtona. Si do që tjetë, ku do të shprejnë ato paknaci? A do t'ishte ma mirë t'i shprenim kuvend, në mjërën si që u mundonim edhe dje, gjithë ne I bashkarisht ju bënim thirje, aty të bisedot, cilat janë momentet ma të randat marveshës e cila o arritën në Bruxell, e cila e dëmton sovranitetin dhe integritetin e Republikës Kosovës. Qka dëmton jetën tonë institucionale? Këtë në momentin kërë do të kishëm një debat serios... Ka posë rapo jo nevoj qeveria që tjetë me transparente dhe me hopën ndaj? Ne po plasëm për një situatë kërë qeveria ka qenë e gatshme të afroj raportimin, të raportoj para kuvendit të Republikës Kosovës. Edhe në kitë moment, fajn e merë mbi barë, e merë vetë kuvendit. Përkacisht deputetet në qëpëse realisht nuk lejo qeveria që të raportoj në kuvend. Pasta jo qështë e tjetër në qëse ka pasur transparent, se si arritur dhe marveshja. Ndoshta edhe unë personalisht kam qëndrim e cili kam nevoj tjetë I qartësum si deputet I Kuvendit Republikës Kosovës nga kryeministi përkasit nga qeveritare tonë për pika caktumet marveshjes. Edhe ju në gjeni nevojnë që tjene më të shardua? Po, në gjemë gjithë nevojnë, po është vendi ku duhet të jemi në kuvend. Në principë e përkraj marveshjen,
dhe duhet të inkurajohet dialogu me i vazhdueshëm cili është duke ndodhur me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian për arsye se është zgjidhja e vetme e mos pajtimeve cilat I kemi ne aktualisht dhe cilat janë reale. Një të nku, ne nuk duhet kemi asë një hezitim, pa. Se përfaqësuesit tonë do të përfaqësojnë dinitetshëm Republikën e Kosovës atje. Po flasë qëllimi I tyre, në moment kush punon edhe gabon, sepse ka diçka, cilën vërtet ka shqecim, hajde urdroni ta thejmat në kuvend. Letë themi pa. Personalisht. Pa. One, për shembull, nuk na u dha mundësia ta kemi raportin. Një nga drejtimet e mia cilat kanë qenë veçanërisht për qartësimin e një situate, në marrëveshjen e arritur në Bruxelles ka qenë mënyra e financimit të Republikës së Serbisë pa taksim në pjesën veriore të Kosovës. Do të ishte pyetja ime, a do të vazhdon blerja e pronave të shqiptarëve nga qeveria e Republikës Serbisë në mënyrë legale, prona private të shqiptarëve në pjesën veriore. Edhe do të insistoja që me çdo kusht të ndalohej kjo. Vetëm 12.000 shqiptarë në fakt po. Për janë 12.000 shqiptarë që dëbuar nga atje, janë shtetit, janë 400 e mund t'i gaboj numër 436 apartamente cilat janë të uzurpuara, janë me qindra shtëpi cilat janë digura, po ne besojmë bashkarisht me qeverinë, mundëm edhe për mes dialogu të arrim edhe këtë qështje. Ne duhet pranojmë faktin se dialogu ka prodhuar vetëm pozitivitet në realitetin tonë institucional në Kosovë. A përbën hëndike për Kosovën, pozicioni saj, jo i fort në marrëdhënë e ndërkëmtare, zote Veseli, për leadershipin tonë që është atje? Po një nga preokupime tonë edhe politike do tjetë edhe kë. Ne duhet veprojmë karshi partneritetit tonë ndërkëmtare, veçanërisht si sovranitet i kryer. Si sovranitet I kryer. Ne duhet pranojmë faktin se pjesën veriore kemi pasur deri në zgjedhjet e fundit lokale kemi pasur një problem për arsye se kemi pasur pushtete paralele. Ky dialog I cili është arritur dhe marrëveshjet e arritura në Bruxelles, ne kemi shumicën e kryetarëve të komunave në pjesën veriore, të cilët veprojnë bazë ligjeve dhe stimës së Republikës së Kosovës. A është ky pozitivitet? Njëtën ku, Kosovës, doganët, menaxhimi I doganëve është I përbashkët dhe janë doganierët e Republikës Kosovës. A ka probleme? Ka ende. A munden mos zgjidh? Munden mos zgjidh, po vetëm përmes dialogimit dhe partneritetit me bashkësinë ndërkombëtare, njëtën ku ecin përpara të agjendës sonë shtetërore. Serbia ndodhi një moment për të hapur kapitullin e 35 që fletë për normalizim të marrëdhënie me fqit ose definim të raporte me fqit, të raporti saj me bashkimin evropian. Është apo jo ky shans I mirë për Kosovën që të sillet, si më thonë, më me arsye dhe më me forcë për të mos lejuar që vendit të qeveriset nga yrneke modele që përbëjnë dëm për vendin tonë, për të ardhmen tonë pas 10, 20, 30 vitesh. Po ndoshta ky do të ishte edhe një moment I kthejse pikërisht kjo situatë për gjithë ne, cilët mirëm me politikën Kosovë dhe institucionet që të fokusohemi më të I për drejt forcimit shtetësi son, veçanërisht prioritete ekonomike, cilat do të jepnin një hapësirë më të madhe institucionale qeverisë Republikës Kosovës të ashtrojë sovranitetin edhe në gjithë hapësirat e vendit tonë. Prioritet duhet jetë ekonomia, njëtën ku prioritet duhet jetë partneriteti me bashkësinë ndërkombëtare, dhe prioritet duhet jetë, veçanërisht integrimin bashkimin e Evropian, është një fat I mirë se Serbia pretendon të aderoj njëtën organizm, njëtën ku ne duhet vetëm të forcohemi si etnitet. Përbën apo jo shans kapitullit 35, si që detyrohet se cilë shtetë që hynë rrugën e detyrimin ndërkombëtare, e detyrimin në raport me Bashkimin Evropian. Ne në çështë e shohim evolimin e politikës serbe veçanërisht nga konflikti I cili kemi pas lufta në Kosovë në 1999. Ne duhet ta pranojmë faktin se ka një evolim shumë pozitiv. Rania Miloševićit, ardhja e Xhinxhiqit, pastaj ardhja e Tadićit, po gjitha këtu kanë bënë evolim e cila e kanë krijuar një situatë
në vetë Republikën e Kosovës ma pozitive. Ne nuk duhet i frikëzohemi dialogut me Serbinë, për kundrazit, duhet të intensifikohem dialogimin, por ajo që farë duhet të intensifikohem edhe ma shumë, është të intensifikohem agendën e zhvillimit ton ekonomik dhe forcimit institucional. Një shtetë ligjori, fuqishëm, me një ekonomi të zhvilluar, do t'i kryon të perspektivë gjithë qytetarëve në këtë vend tani. Faktjeta e çdo kosovari të rëndon nga mëngjes në dorë ballafaçohet me probleme të ndryshme nga transporti, infrastruktura, sistemi arsimor, sistemi shëndetësor, raporti me shërbimet publike të tjera tjera. Por problemet e mëdha politike me diasporin si një saç mbi mendjen dhe vëmendjen edhe të medias, të opinionit publik kështu me radhë. Po ka një kuptueshmëri drejt kësaj për arsye se vetë ndjenja tona si generatë cilën jetojmë, ku kemi qenë edhe tash, gjithmonë mbartet një frikë në veti, një frikë e cila ka të bëjmë me të ardhmen tonë. Do qëta kjo është momenti kër ne duhet gradualisht të bindim vetë vetën së pari se jemë shtet i pavarër, por duhet të funksionalizojmë këtë shtet fuqishëm në një shtet ligjor dhe shtet zhvilluar ekonomikisht, dhe nuk mundet asë një shtet jashtë nisht të acenoj sovranitetin e dikuj i cili është i fuqishëm dhe sovran. Këtë duhet të fokusohemi. Pa në nënvirësu edhe pjesën politike, agendën e zhvillimit shtetësi, shtet ligjor, shtet zhvilluar. Pjesës politikë instrumentit ku në nuk përmuj me bo shtri, formalisht, sot e Veseli. Shumë shpejt do ndodhë edhe shtri, anë besoj edhe kolikë tonë deputet. Përshtypja publike që gjithë shka po blokohet për onës sërbe, është apo jo është do? Po është një moment cilin ne duhet gradualisht të të i kalujmë si svit, për arsye se nuk mund të pranujmë ne një realitet tjilë, se gjithë shka do të blokohet nga sërbet, as që nuk është një realitet i tjilë, ne gradualisht bashkëpunim të përbashkë me partnerët ndërkëmtarë, besoj se shumë shpejt do të kemi focën armatusërët Kosovës Kuvend, i cili do të votuot me unanimitet lut, dhe do të kemi edhe rëmbëllaksimin e atyre mekanizma cilat i kemi ne emocional. Êshtë apo jo që është e javësh kjo? O, nuk mund të them që është e javësh, po shumë shpejt do të ketë televizje. Shumë shpejt. Shumë shpejt. Këtë viti? Shumë shpejt. Unë e besoj se shumë shpejt, në qëmëse kemi stabilitet politik të përbasht, edhe komunikim të përbasht shumë shpejt. Këtë asësi nuk dëshiroj ta ndëllidhi me një situatë e cila mund të mendon dikush opozita për e blokon kuvendin, edhe për e blokon forcat e armatusëra, po shumë shpejt do të akimi. Edhe opozita është tja zakonisht e interesum, jo edhe një kam pasër shumë iniciativa, edhe një jemi jashtë zakonisht e interesum, jemi duke komunikuar me kolegët tanë deputet sërbë cilë të janë aty, e kuptojnë edhe ta situatën se nuk mund të blokojnë këtë proces, se është proces i pashmangshëm i partneritetit tonë veçanërisht me shtetet e bashkuarat Amerikës dhe bashkimin Evropian. Ushtria jonë do tjetë pjesë e integrimit të NATO-sh, shpresoj do t'ja apet një perspektivë shumë e fuqeshme. Për sa ko që funksionon këtë pluralizm politik, këtë Kosova nga vitin 99, në këtë proceset dhe transformimit të siguris, veç ma të më këtë tash FSK, ka pas një mështetje direkte aktive të vendëve të NATO-s, të shtetëve të bashkuara, meqve të tjerë. Fojtë se situata është gati. Vetë projekti shtetësis Kosovës e partneritet me bashkësin dërkomtare, edhe ne gjithë bashkarisht duhet të fokusohemi në këtë drejtim, jo servilizmin, lejanit atëm, dinitetin, i cili i shquen pjesët themeltare të veqërive tona, si që është shpirti i njerëzve cilët janë sakrificës, shpirti i njerëzve cilët janë punëtor, shpirti i njerëzve cilët janë krenar me venin e vetë, njërën që qytetarët tanë mos t'jenë pjesë e lëmoshës taskuj, po t'jenë pjesë e dinitetit vetë, ashtu si që janë si identitet. A premton kërë ritëm qeveris që njështë tani vjetën krenar, apo jo në pikpa me social-ekonomike, si që po i referohen e prioritet zhvillimi ekonomik? Kjo... Kjo raport është shumë kritik në gjene dhe tashme. Po, ne po plasim për një vazhdimësi cilën duhet të arrim shumë shpejt. Ne duhet të kemi një shtetë ligjur dhe shtetë zhvilluar ekonomikisht.
në atë mënyrë do ta kemi suverenitetin shumë më të fuqishëm. Por duhet edhe me zvitit merremi vesh më tepër ta kuptojmë njëri tjetrin edhe emocionalisht ta jemi më afër njëri tjetrit, mos jemi vetëm pika ndarëse dhe fyse. Shoqëria pluraliste këto i ka, edhe për të gjetur pika ndarëse. Po ekziston kufiri në mes cilë në traditën tonë. Ne edhe si traditë kemi shumë tolerante, po jo fyrje. Kryetar Veseli, do të riktheheni sërish çështjes me pikën e randit ditës për ballafaqen të kryeministrit me deputetat apo jo? Kjo varet nga qeveria si sponsor. Kjo varet nga qeveria, përkatësisht varet nga kryesia e kuvendit. Kryesia e kuvendit do të takim takimin arshëm dhe do të shqyrtoj si pikë të randit ditës këtë sërish. Po do të shqiptojmë për arsye se edhe betë fakti se qeveria e ka kryer pjesën e vetë obligimi, do të pasë për arsye. Ajo që ka nuk e ka kryer pjesën e vetë, unë vetë jam kryetari kuvendit se ka kryer pjesën e vetë, jam vetë kritik në kitë pjesë, por krejt që ka kemi arritur është si dini të qëm kemi kaluar nga e situata pa pasën një tërpë të kacapytjes ose të konfliktit. Kjo e meriton edhe kitë kritik dështimi tonë, si kuvend, po ta sheshojmë matutje. A pritni apo jo që kjo situatë me dalime të këtila politike ta shpije vendin drejt pritës që ka opozita për zgjedhje të parakoshme? Nuk e di këtë gjykim juaj për zgjedhje të parakoshme, po... Temi se do të kemi hipotetike zgjedhje të parakoshme. Dy partit më të mëdha politike e Kosovë janë në koalicion të përbashkë. Çfarë i ofrojmë ne qytetarëve në që se shkojmë ka që shpejt zgjedhje të parakoshme? Unë besoj se prioritet duhet jetë trueza e partive politike edhe gjindet sa ma shpejt një rrugë zgjedhje rrëdhë kësaj krize do të quaj atë vogëlë. Nuk o krize madhe, krize vogër e cila duhet në thjelsoj gjithë dhe bashkarisht se së mundemi pa njeri tjetërin. Qka pretendim të prodhoj të rrëza partive politike? Në rend parë një komunikim, njerëzorë me zveti, pastaj normalisht edhe një njohje të realitet dhe politike principe bazë cilat jemi marrër vesh gjithë kemi luftuar për këto principe janë demokratike, shtetë ligjorë, shtetë demokratikë. Respektim të institucioneve. Ne nuk do të dëshiroja nësë në moment kemi një situatë të luftojmë rrëth një qështë i banali mikrofonit, rrëth një karike. Ku në shpjekje? Qështë në faktë dhe atraktive se e zëmë vendin e show, ma shumë po botë në kuvendës e sa në debatet e mija. Ju e ngritët si problematikët qështë i deri tash nuk o show i mirë, Kuvendi është një vend ku duhet zajnë shqetsimet nacionale prioritet në vendimarin e nesh, si deputet Kuvendit e Republikës Kosovës. Kemi shumë qështje prioritare në cila duhet koncentrum. E rritheksoj edhe njerë, një shtet i fuqishëm ekonomikisht, edhe një shtet i stabil ligjor, do të imbante emocionet tona dhe vedijen tonë shumë ma lartë se sa në moment kër kemi krizë dhe varfri sociale. Kryetarëve cili kam edhe dy pytje, një që lidhet me gjuhën politike, me diskursin e përdorur qovë nga qeveria, nga direktor, nga kryeministri dhe nga opozita, rivaliteti i tyre me tone, si me thonë, mjaft ofenduse. Është apo jo rezultata jo gjuhë që soli edhe këtë situatë? Ne, si politikaj, jemi prodhim i mentalitetit shoqërisë nga vim. Realisht. Moment kur do të akseptohet gjuha e intolerancës, e fyrjes, do të vetë një përkrajën, ndaj politikajve tilë, qytetarët duhet me pritë se do të ketë inkurajim të asoj gjuha, edhe vetëm do të inzit njerës e tilë, apo për të thënë gjuhën e rrugaqërisë, do të nëzit të bartë një institucione. Momentin kur
qytetarët tanë që kanë kanë besim të fuqishëm se deri tani nuk kanë toleru njerëz grindavec, njerëz fys, njerëz nxit, njerëz të dopt që të avancojnë. Në atë moment nuk do të kemi asnjë institucione gjendje ose situata të tilla. Dëgjëroj tani e potencoj edhe një herë mesazh, ne jemi produkt i atyre që ne na nxjerrin si njerëz të zgjedhur. Edhe këtu duhet të jetë fokusi, nëse qytetarët e tolerojnë një gjë të tillë, deri tani nuk e kanë toleruar, praktikisht do të jetë shumë negative lajmi keq për këtë vend. Po flasim për tolerancën dhe gjuhën. Ne po flasim për virtytë të cilat i kemi pasur tradicionale. Të diktojë raportet midis atyre që janë në pushtet dhe opozitë. Principet globale janë demokracia, pjesë të flesim sistemi cilët janë trend, cilët zhvillohen, bashkë me zhvillimin e shoqërisë njerëzore. Por ajo çka është më tepër se unë dua të prirem, është i pjesa humane, pjesa gjenetike. Nuk duhet në asnjë moment lejohet të rrshasim nga bimë në influencën e atyre që gjuhë e kanë urrejtin, gjuhë e kanë fyrin, edhe sjellja e atyre do të prodhon vetëm konflikt. Ata janë e armiku numër një i Kosovës. Duhet distancohen nga sjellja e tilla, ka mundësi të mjaftueshme që ta kundërshtosh dika edhe me fjalë njerëzore. Nuk ka nevojë me fy. Ai fy me fyn, kush e vet, i shari shan. Pse ka nevojë të përdorë gjuhë e rëndë? Deri tani, ky vend dhe njerëz e popullit tonë nuk e kanë toleru. Unë besoj se nuk do ta tolerojnë as në të ardhmen një gjuhë e tillë, për arsye se në moment kur ata nuk e tolerojnë dhe nuk kanë përkrajnë njerëz të tillë, kanë me mejtë tërprume dhe kanë me mejtë anashkallum. Kryetar Veseli, edhe për fund, kam një pyetje me qenë se po flasim për tolerancën që duhet e ekzistojmë njerëzit, që është në fakt edhe ju referuat edhe traditës. Nesër është dita e Kurban Bajramit. Do të doja një mesazh nga ju për qytetarët, për gjithë ata që na ndjekin në pra audiencën tonë të besimit islam. Po, nesër është një ditë e veçantë, veçanërisht për gjithë besimtarët e besimit islam. Është një ditë e përkujtimit sakrificës, kur ne gjithë bashkarisht mendojmë për ata që nuk kanë, e mas shumë të mendojmë për ata që nuk i kemi sot, e që e kanë një japër jetën e tyre për këtë vend, plasë për dëshmorët, për martirët, për gjithë qytetarët e vendit tonë, e popullit tonë, cilë sot nuk i kemi, mendojmë për ato familje tyre, veçanërisht mendojmë për ato familje cilë kanë me mira vetë endet zhdukur, veçanërisht bashkëdje me ata familjarë, edhe besoj se vetë këto momente, qoftë besimit religjios, qoftë momente historike të kaluar e sonë, duhet në gjdo moment t'jene reflektim për neve, ku kemi qinë, ka kemi ardhë, edhe qka duhet me ba gjdo sekund t'jete sonë. Unë e besoj shumë se duke ja uru gjithë besimtarve islam festën e Kurban Bajramit, veçanërisht prindve të mi, që t'janë besimtar dinitet shumë, unë besoj se kemi me qenë ma afer njëri tjetër, ma solidar me njëri tjetër, mirë që edhe në politikë të jemi matë dhe mirë kuptum pas festës me Kurban Bajramit, një institucion e një bashkarish. Faleminderit shumë. Kryetar Veseli, faleminderit shumë që gjetët kotin e sonte me mua këto ditë në fakt e këm pasur edhe në mjaft aktive studion duke ju ofru hapsir balafaqimi, para publikut gjitha këtërve që përfasojnë argumentet kundër marrëveshjeve dhe atyre që përfasojnë argumentin për marrëveshjet e fundit në Brusel. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit ju për mundësinë që të komunikojmë së bashku me qytetarët tanë. Faleminderit shumë. Faleminderit kryetarëve. Të nderuar shikues, faleminderit shumë që na ndoqët. Besoj të premte në brenda do të shihemi sigurisht me të njëjtën temë, por me politikanin që vjen nga kampet e jetës publike politike në Kosovë, ende nuk e di. Shpresoj të ju lë në befasit asaj intervista ose debati. Faleminderit shumë edhe njerëz që na ndoqët, natën e mirë.